Bashkia Vaudeus ka kaluar në gatishmëri për shkak të situatës e cila po rrezikon dhjetra fshatra të kësaj zone. Kryebashkiaku Mark Babani thotë se lumi gjatë vjen të jetë rrezik serioz, ndërsa një tjetër problematik është ajo e mungesës së energjisë elektrike. Situata në lumin e gjadrit është bajag i rëmbyshme, nërë dy projet që ne kemi pas të glinës dhe një pru tjetër që vjen për mes qytetit Vaudesit, të thamë të drejten me nërhymin që kemi ba për para për mytjeve, po e qëndrojmë situatës. Deri në këto momente nuk jemi keq, por gjadri ka përmjet muaja dhe situata është bajag i frikshme. Energjia elektrike është një problem i madh në zonën tonë. Të thamë të drejtën, është problemi më i madh që ne kemi sot. Përveç edhe prurjet lumit gjatë që kemi një a dy pjesë të urave që janë problematike, por të shpresojmë që ta kalojmë këtë situatë. Në orët e drekës, situata është përkeqësuar në bashkinë Vaudeus. Lumi gjatër doli nga shtrati duke përmbytur 10 hektar tokë në fshatin Mali Rrëzuar. Për pos përmbytjeve, po ashtu ka pasur rëshqitje dherash dhe gurësh në rrugët rurale, prurje të mëdha të përrenjve. Ura e gjinajve në njësin Vigmnele vazhdon të jetë në rrezik.